recommendations. We have also long argued for enhancements to tax administration, and to that effect we are working with the government on further improvements to tax administration. Thank you. And of course we are looking forward to seeing more details in the statement. Thank you. Sigurisht neve kemi diskutuar me qeverinë, ne kemi e përmendëm dhe në fjalën tonë që jemi fokusuar te strategjia afatmesme e mbledhjes së të ardhmeve, e cila përfshin të tjera, edhe ndryshime të mundshme që duhen bërë në sistemin tatimor. Ta vazhdoj ju përkthimin? Vazhda në që se kema mirëson. Me siguri që dhe më mirë. Pra, shefja misionit tha që veçanërisht ligji për tatim të ardhurat i miratuar këtë vit ka qenë në linjë me rekomandimet e FMN-s dhe ndër të tjera në strategjinë afatmesme që unë e përmanda të punojmë përsëri me FMN-n për të pasur një rishikim, ka dhe masa që i adresohen administrimit fiskal dhe ai do të jetë fokusi ynë i përbashkët së bashku me FMN-n për periudhën e vitit. Përshëndetje, Eliza Zhidikun nga Report Televizion. Zoti Ministër, a është tërhequr qeveria nga amnistia fiskale në mënyrë që të dikin nga lista e pastrimit të parave? Unë kam pasur këtë pyetje në fakt edhe para disa ditësh kur folja për aktin normativ. Përgjigja që dhash dhe që mbetet e njëjtë është që ne nuk do të ndërmarrim asnjë mas që vjen ndesh me parimet në këtë fushë, që vjen ndesh me rekomandimet e FATF-s apo që vjen ndesh me praktika të ngjashme të ndërmarra edhe në vende të tjera. Që do të thotë, çdo mas do të jetë në pajtueshmëri me këto praktika dhe me këto parime. Dhe ky qendrim ka qenë i shprehur edhe për FATF-n dhe është marrë parasysh në marrjen e këtij vendimi që morën sot. Unë isha shumë i qartë në bërë. Jo, konkluzionet nuk thash në asnjë moment, konkluzionet mund nxirrni vetë, ajo që thash është që ne nuk do të ndërmarrim asnjë mas që bie ndesh me rekomandimet e FATF-s apo me parimet në këtë fushë. Përshëndetje bashkë si Lazë nga televizioni shqiptar. Kam dy pyetje nëse mundet, një për shefin e misionit të FMN-s dhe tjetrën për PANORAMA Shqipërisë. Zonë shefe, do të them pak në kohë, në 19 shtator 2022, komandori i përgjigjet së FMN-s ka qenë në Shqipëri në vitin e parë. Ku ka vlerësuar veçanërisht punën e qeverisë shqiptare për atë. Për të qenë konkret, do të lejoni që të citoj ai ka thënë, është e nevojshme të mbështeten shpresat në nevojë nga presionet mbi koston e jetesës nëpërmjet politikave fiskale të ndërtuara dhe të përkohshme. Misioni juaj i fundit i identifikoi pikërisht të politika dhe cili është konkluzioni. Përsa për zotin guvernator, kam një pyetje, nga Shqipërisë është shqiptar ligjor i shqiptar. Cili është rekomandimi apo këshillimi që i jepet qeverisë shqiptare që lidhet pikërisht me këtë politikë mbi presionet e kostos së jetesës nëpërmjet politikave fiskale që ndërtohen në zonë, përveçmërisht për shpresat e vazhda të prekjeve. Okay, so I understand that there were two parts of the question. The first one relating to the impact of the exchange rate appreciation on the economy, and the second one on the cost of living crisis that we have seen in many countries. So on the first one, looking at it from a macro perspective, the appreciation of the lek has been helpful in keeping inflation in check, and therefore in actually reducing the cost of living in Albania.
So overall, from a macro perspective, it has been a good development. We have also... Pyetja jote përfshinte dy aspekte, vlerësimin e lekut dhe tjetra që do ta them më vonë. Për sa i takon të parës, në një plan makro, mendoj që vlerësimi i lekut ka pas një ndikim të mirë, sepse ka ndikuar në përmirësimin e jetesës. We have also done some work on the determinants of the exchange rate in Albania, and there we find that it's to a large extent driven by fundamentals, including tourism. Kemi bërë një studim për sa i takon kursit të shëmbimit në Shqipëri dhe kryesisht kemi konkluduar që përcaktohet nga ato fundamentet që kanë të bëjnë me, në këtë rast, me zhvillimin e turizmit. Regarding what we have called a cost of living crisis, which we have seen in many countries given global increases in food and commodity prices, where Albania was also to some extent affected, albeit by less than other countries that are part of our membership. Për sa i takon krizës së jetesës, që është një krizë globale nga e cila dhe Shqipëria është prekur, dhe ne këtë e kemi studiuar, our advice is to provide targeted support to the vulnerable. Ne kemi sugjeruar që të jepen mbështetje të synuar për stresat e cenueshme ato të pambrojtura. Një minutë, është guvernator. Faleminderit për pyetjen. Lidhur me rolin tonë si shqiptare e qeverisë që ka Banka e Shqipërisë, në radhë të parë neve kemi këshilluar në mënyrë zyrtare dhe publike vazhdimisht Qeverinë e Republikës së Shqipërisë në kuadrin e politikave makro, pasi treguesit makro janë ato që ne si Bankë Qendrore kemi në këndvështrimin tonë. Politikat fiskale natyrisht janë atribut direkt të qeverisë shqiptare, ndërsa politikat monetare janë atribut të Bankës Qendrore. Dhe lidhur me politikën fiskale vazhdimisht ne kemi komunikuar, raportuar me Ministrin e Financave dhe rekomanduar në Komisionin para Parlamentit të Republikës së Shqipërisë dhe Komisionin e Ekonomisë dhe Financave rekomandimet që kanë bëjnë me uljen e nivelit të borxhit publik, pa hyrë në detajet të politikave fiskale, të cilat nuk janë atributive. Konkretisht, Banka Qendrore në vete, në raport me shtresat në nevojë, ka marrë në raport në paralel dhe me objektivat e saj kryesore që lidhen me përfshirjen financiare dhe ndërtimin financiar, ka pasur një fokus të vazhdueshëm në objektiva dhe strategji konkrete, sikurse përmend edhe gjatë fjalës time për strategjinë e ndërtimit financiar dhe përfshirjen financiare, to nuk janë vetëm teorike, janë konkrete. Ne kërkojmë që popullata të jetë përfshirë në banka, pasi sa më lart jetë përfshirë në banki, sipas kuptimeve edhe të Bankës Botërore dhe institucioneve të tjera kombëtare, aq më shumë ulet dhe paparazia shoqërore nëpërmjet përfitimeve që merr popullata nëpërmjet këtyre produkteve dhe shërbimeve financiare. Konkretisht, ne kemi para një viti implementuar një sistem me euro për pagesat me euro brenda Republikës së Shqipërisë, duke përdorur kapacitetet tona, një lloj sikurse kemi bërë për lekun, të cilat kanë sjellë kursime që vitin e parë mbi 10 milionë euro dhe ky vit do t'rregoj shifra më të larta, nuk po them në kursime direkt, jo vetëm shtresave nevojë, por edhe të agjentëve të bizneseve. Nikosisht do të përmend në ligjin e fundit për shërbimet e pagesave që Qeveria shqiptare sapo e kaloi me propozimin tonë dhe do të miratohet në parlament, i cili sigurisht është i dedikuar për shtresat në nevojë, për shtresat vulnerabël, për njerëzit e pamundur dhe për pjesën e me të ardhura më të ulta të popullsisë, të cilat do të kenë mundësi të kenë llogari bankare dhe produkte bankare me kosto zero. Pra, ky është një hap tjetër shumë i rëndësishëm në këtë drejtim. Lidhur me këshillimin opinioni i Bankës Qendrore jepet vazhdimisht çdo vit para bërjes së buxhetit, Ministri i Financave më shkrim dhe në Komisionin e Financave dhe Ekonomisë janë përgjigjet të tjera makro, si me buxhetin e shtetit, me PPP dhe me gjitha. Në detaje, politikat fiskale janë atribut absolut i qeverisë shqiptare. Faleminderit. Për zonën Weber, në gjysmën e parë të vitit, zëvendja ekonomike e Shqipërisë e kënaqshme, por ishte në tre nga 11 sektorët e ekonomisë, në real estate dhe turizëm.
Personi se vendi ka nevojë ndoshta për të diversifikuar burimin e rritjes ekonomike, pasi që janë sektor ndoshta edhe sezonal për guvernatorin se i po mund të jetë kursi aktuale këndimit, normaliteti i ri në treg, kurse padashur të sërisë për ministrin e se kursi e ka shkruar ose mendoj Ngrihen çik zërin të lutem se nuk dëgjohesh. Paketën fiskale, pra shprehur tashmë që është mundur paketës fiskale, amnistisë fiskale dhe penale, a le të themi nuk kemi një përgjigje nëse tashmë qeveria është tërhequr, që se vjen ndesh me modelin e Bruxellit? So are you going to tell us whether the government has indeed withdrawn from this? So the question for you was diversification of sources of growth. Sure. Sure. So I understand the question was on diversifying growth. So, and also given that you feel that tourism is a bit of a seasonal growth factor. Well, first of all, on the seasonality of the tourism sector, one observation that we are seeing is that tourism is becoming, the season is becoming longer, so it's becoming perhaps a bit less seasonal in that regard. Pra ju pyetët për diversifikimin e burimeve të rritjes, duke qenë se turizmi zakonisht është sezonal. Por me këto zhvillime që kemi parë, kemi vënë se turizmi nuk po bëhet më një zhvillim sezonal, po bëhet një zhvillim gjatë gjithë vitit. And given the beauty of the country that I have been able to witness myself, there's no doubt that tourism will remain an important driver of growth going forward. Dhe duke marrë parasysh bukurinë e vendit tuaj, të cilën kam pasur rast ta shoh dhe vet, mendoj që turizmi do të vazhdojë të mbetet një burim I rëndësishëm I rritjes. That being said, we at the fund always encourage a diversified and inclusive growth. So we would certainly advocate, and the government is very well aware of diversifying sources of growth and is thinking about which areas of growth might be most suitable for Albania and where it has a comparative advantage. Pra, por megjithatë neve si PMN kemi vënë në dukje se duhet diversifikuar rritje, pra dhe duhet bërë një rritje përfshirëse dhe qeveria ka parasysh këtë gjë në punën e saj. On the fiscal amnesty, I defer to the minister. Kurse përsa I takon amnistisë fiskale, po ja lë fjalën ministrit. Apo është guvernatori përpara që guvernatori. Atëherë, lidhur me pyetjen tuaj, kursi I pandemik, a është një realitet I normalitet I A është kursi këmbimit një normalitet I ri? Në një regjim të lirë të kursit këmbimit, askush nuk mund të thotë se cili është kursi dhe si do të jetë kursi. Kursin e përcakton kërkesa dhe oferta në treg. Ajo që mund të themi dhe që kemi parë është që forcimi I kursit këmbimit, duke filluar që nga viti 2015, po konkretisht më shumë në vitin 2018, ka ardhur në linjë me rritjen ekonomike dhe me zhvillimin e ekonomisë shqiptare. Pra ka qenë në linjë me fundamentet. Edhe mbi çmimi I fortë I kursit të këmbimit në këtë vit, gjatë vitit aktual, që ka qenë një mbiçmim I fortë, por ky mbiçmim ka filluar, po të kthehemi pak në kohë, që nga viti 2018, është gjithashtu në linjë me fundamentet. Po të shohim bilancin e pagesave, të dhënat e bilancit pagesave tregojnë qartazi hyrjet në tregun valutor dhe të prisën valutore që vjen pikërisht nga këto kanale, unë I kam theksuar pa hyrë në detaje. Natyrisht që nëse ekonomia shqiptare do të vazhdojë të rritet dhe të zhvillohet dhe ne shpresojmë që kjo të ndodhë, pra ne për këtë punojmë, jo vetëm shpresojmë, po punojmë dhe lodhemi që të zbatojmë të gjithë reformat strukturore në funksion të një rritje dhe zhvillimit të qëndrueshëm të ekonomisë shqiptare, atëherë sigurisht që edhe kursi I këmbimit teorikisht lidhur me fundamentet mund të vijojë të jetë në këto nivele ose më I fortë, por kursi I këmbimit është kaq kompleks dhe I ndikuar nga shumë faktorë që nuk ndikohen vetëm nga tregjet e brendshme, por edhe nga tregjet e jashtme. Dhe gjithë ta faktorë kaq kompleks nuk mund t'i parashikosh dot kursin e këmbimit dhe nuk mund të thuash që është një normalitet I ri ose jo. Në bazë të fundamenteve, rritja e ekonomisë shqiptare do të sjellë një kurs të fortë këmbimi dhe do të vazhdojë të ketë. Parimisht dhe teorikisht, por konkretisht nuk mund përjashtohen asnjëherë faktorët e tjerë që ndikojnë kursin e këmbimit që vijnë nga tregjet ndërkombëtare. Është shumë komplekse. Ne kemi një regjim të lirë, indekset e tregut. Ky është I vetmi
tregues i lirë i tregut që bazohet në kërkesën dhe ofertën dhe nuk mund ta përcaktojmë dot konkretisht se do të keq orientonim tregun edhe sikur do të bënim gabim teorik dhe praktik nëse do të thonim konkretisht këtë gjë. Ajo që mund të themi është ky element. Faleminderit. Ka nevojë të ispostojmë prapë apo vazhdojmë të gjë? Mirë, faleminderit. Sot kemi dalë nga lista gri. Është një lajm shumë i mirë. Le të fokusohemi ke ky lajm i mirë. Ju ftoj që të lexoni deklaratën e FATF-s, e cila liston progresin e bërë dhe përmend edhe çështjen që ju adresoni. Kaq mund të them më tepër nga çukurgjia. Shumë faleminderit edhe ndjes për këtë lëvizje mikrofon. Problemet dolën.